Gjithë verës Sali u priste që t'i jepi bursa për në Politeknikumin Mjekësor të Tiranës, dhe qasti i pritur me aq padurim, erdhi. Seksioni arsimit e njoftoi Saliun se ja dha bursën atje ku e kërkoi. Duket e pabesueshme, po për Sali Berishën është shkruar në gazeta që në 1959. Pjesa e mësipërme është shkëputur nga një shkrim për të në gazetën e asaj kohe Bashkimi. Shkrimi mban titullin Ëndra po realizohet. Autori është një tropojan me emrin Murat Gecaj. Sigurisht ju nuk e njihni Saliun dhe keni të drejtë. Për ta njohur duhet kishit qenë në shkollën 7-vjeçare Asim Vokshit të Tropojës. Gjithverë Saliu priste që t'i jepej bursa për në Politeknikumin Mjekësor të Tiranës dhe çasti i pritur me aq padurim erdhi. Seksioni i arsimit e njoftoi Saliun se ja dha bursën atje ku e kërkoi. U nda Saliu nga prindrit dhe makina kaloi Alpet e udhëtonte nëpër fushat e gjera të Adheut. Mendjen e kishte tek prindrit, por zemra sasi gufonte prej gëzimit. Ai shkonte për të parën herë në kryeqytetin ton, në Tiranën e bukur. Në shkollë gjeti shok dhe shoqe në gjirin e të cilëve filloi të ndjej veten si në familjen e tij. Saliu nuk dyshon se dëshira e tij do të plotësohet për të bërë mjek dhe për t'i shërbyer popullit. Por a e dini se kush na e ka bërë peshqir Sali Berishën? Se në politik dihet. Sali Berisha sot ndoshta është një ekzemplar i rrallë, relike e komunizmit, si vetmi ish komunist i viteve 60 që ka ngelur aktiv në politik. Aty e futi Ramizalia, por në Tiranë e ka sjell një mjek. Mjeku quhet Recep Ndoci. Në Tropojë e din që ishte pikërisht ndërhyrja e doktor Recepit që Sali Berisha të fillonte mësimet në Politeknikumin Mjekësor në Tiranë në vitin shkollor 58-59. Vet Berisha, ndërsa pëlqen të flas për familjet e të gjithve, nuk ka qejf të flas për të shkuarën e tij të hershme. Veç nënës dhe motrës, ai tregonte se ndikim të madh në jetën e tij ka patur e shoqja. Pas nënës, Lili është njeriu që i detyroi më shumë në tokë. Ajo ka padyshim një ndikim shumë të madh në jetën time, por a e ktheu malsori nga Viçidoli në qytetar Liria? Përballjen e parë me Tiranën, malsori i vogël nga Viçidoli i Tropojës së vjetër e komenton kështu: "Shumë e vështirë. Imagjinoni një njerëz që vjen nga një fshat i Tropojës të marrë mushkë me një ushqim të ndryshëm si dita me natën, me ushqimin e konviktit." Kurse vendimin për studiuar mjekësia i shpjegon kështu: "I gjithë pasioni im ishte letërsia, historia, por kryesisht letërsia, dhe deri vitin e tretë të fakultetit bëra përpjekje të jashtëzakonshme që të më lejoje që të vazhdoja dy fakultete. Kjo nuk më lejua dhe më në fund dështova në përpjekjen time, dhe pastaj i gjithë, si të thuash, pasioni u drejtua drejt mjekësisë." Kaq gënjeshtar dhe qesharak është, kur flet sikur kulla e Viçidolit ishte bibliotekë e mbushur me libra, pa treguar se prindrit e tij nuk dinin të shkruanin dhe të lexonin. Në fakt, shkrimi i Bashkimit në 59-ën thotë se Saliu kishte kërkuar vetë që bursa t'i jepej për mjekësi. Ndoshta e ka fshehur Saliu i vogël pasionin dhe ka gënjur mjekun që e ndihmoi. Gënjeshtrat e vogla e të mëdha janë kaq të shumta në raportin e tij me shqiptarët dhe Shqipërinë, sa askush nuk do ta vërë re këtë. Marr nga ekskluzive.al. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.